Orë fort që e keni ju femnat edhe se keni ditë. Normalisht të sene që tham unë, ju duhet me një gju nga një feministe, jo nga një mashkull. Se feministet nuk duhet me dalë vetëm ju tregu si si mu vesh ju. Një të lira motra vishni si dëni. Po këtë llafe që tham unë, normalisht duhet me thënë feministet. Atëherë, një orë fort që keni ju femnat, që është më të vërtet që i ban mashkullit zbër. Çdo lloj gjaje që don. Tashi, mashkullin, një mashkull që ka horizont në jetë, një mashkull që vun, do të thënë që ka stres në jetë, ka jashtë stres, ka shumë stres, ka qëllime në jetë. Ne po flasim për këtë mashkull që është i sakt, do të thënë që do më arrit sa në jetë. Tashi ky mashkulli ka nevojë për një pikë qetësie dikun. Që jashtë ka stres ky. Kjo është të munu në jetë. Ky ka stres. Tashi ky ka nevojë për një qetësi, dikun ka nevojë për dikun për një qetësi shpirtërore. Tashi si e merr këtë qetësinë? Ku e merr këtë energji? Energjia e mashkullit është kur vjen në shtëpi edhe rrin me divanin atje. Bat laf, po flasim gjithmonë për këtë mashkull që ka vizion në jetë, ha? Mos harroni. Ë, se ky që s'ka vizion, këta futni me lajent ju. Këta futni me lajent ju. Këti i kërkoni llogari lajnë endë, laj shtëpinë, themi laj edhe rrobat. Ky që s'ka vizion, ky që do rrëngë kafeneve. Po ky që ka vizion, ka tjetër gjë. Ju dërgoj një sekret këtu që ban ndryshimin më të madh. Dhe ju dërgoj se ku keni armë më të fortë ju. Tash ky mashkulli kur vjen edhe ulet në shtëpi, kur vjen mas një ditë shumë stresuese vjen në shtëpi, tash ky mashkulli për më rrit testosteroni, domethënë, për më rrit testosteroni, për më marrë atë energjinë, ky ka nevojë për qetësi. Vjen edhe ulet në divat. Edhe në momentin që është në divat i shtrim me dur kështu. Në ato momente kja tu mush me bateri për të nesmen. Është të menu për të nesmen. Është të përgatit me menje e tij, është të organizu të nesmen, se kum ja fillu që mëgjes. Tash ky mashkull, këti mashkullit mos ja qani bythën këtë. Këti mashkullit që ka vizion që të menu për nesmen, mos ja qani bythën këtë. Tashi, nëse doni diçka nga ky mashkulli, do të përdorni armën më të fortë që keni ju femnat, butësinë. Të shkoni ta përqafoni, të përdorni armën më të fortë që keni, butësia. Mashkulli tërhiqet nga e buta. Mashkulli nuk do një gru në shtëpi, po flasim për këtë mashkull, nuk do një gru në shtëpi që ti thoje çu bakta, çu bakta me ton të nalt, se mashkulli i jep me kuptu se është martu me burr. E jo me femën. Mashkulli nuk do një burr tjetër në shtëpi mi dhën komanda se e bë qysh tek. Çdo lloj senit, do me rregulluat pasqyrën që të ka rënë tokë, do me shku te do të shkosh ti të rregullosh, ka problem lavatri që ta kontrolloje. Edhe pse ka pas ditën e stresume. Edhe pse ka pas ditën e stresume.